sigurisë. Edhe vendimi i fundit që është morë për që ku është palë Serbia 7 gjenetorial, është një veprim, një vendim i cili mund të provokoj edhe më shumë nacionalizmin sërbë dhe mund të themi autoritetin sërbë për të rekrutuar edhe më shumë që të rësërbë. Zoti Lezi, çfarë mesazhi çoi në rajon Aleksandar Vučić në përshëndetjen me tre gishta që bëri nga Selia OKB-s në New York? Ky është shqetësimi për ne serioz, dhe në aspektin e sigurisë konsiderohet si një sinjalizim i aktivizimit të forcave veçanta për aktivitetet të vonshme. Ky veprim ishte bërë, ju kujtohet, të para zhvillimeve në luftat e fundit në Ballkan, siç ishte në Bosnjë dhe në gjithë shtetet e jugosllaviste. Bashkë ky veprim ishte ndërmarrë edhe gjatë luftimeve në përgjithësi për në luftën që ishte zhvilluar në Kosovë. Ai në një fjalë e sinjalizoi fillimin e humbjen fakt të përpjekjeve të Serbisë për të ndaluar rezolutën dhe një kësështë e sinjalizoj aktivizimin e si që ata e quin tri halkave të organizimit të marrjes në veprimeve komptare, si që quen sërbet e në këtë rast të veprime që kanë të bëjnë në organizime e luftarake apo në organizim lufte. Pra është një sinjal destabilizimi që po i qonë ekstremistëve? Është një, mund të themi, një miratim i kërkesave të ekstremistëve për eskalimin e situatës së sigurisë, dhe krejtë e ka bërë pikërisht në vendin nga ku mendojnë që ka qëndoshur të merren mosat për mos lejimin e tyre veprimeve. Vučić në vazhdimsi ka kërcënuar në takimet që ka mbajtur se në rast se do të ndodhin këto zhvillime, se çështë ky veprim i kjo rezolutë në pas të çështë e asociacionit dhe veprime që kanë të bëjnë me Kosovën dhe Republikën Srpska, janë veprime që do të detyron më Vučićin apo do të aposhtronë në Vučićin në raport me përpjekjet gjoja të ti për të nxaluar grupët e radikali ekstremiste. Ju kujtuat dhe një pamje që ka ndodhë interesant e Vučićit në takim ishte mbajtja flamurit sërb në dorë. Këto janë veprime pikërisht nacionaliste, veprime për të ngritur nivelin më të lartë të nacionalizmit dhe njëkohësisht për të sinjalizu si ta themi solidarizimin e ti me sërbët e veçanërisht me ato sërbët të cilët Vučićit i kanë thënë se ti e i lajthitur nga përpjekja gjëja për qenë pjesë e bashkimit evropian dhe struktura ndërkombëtare, prandaj orientimi ka Rusia duhet jetë i fuqishëm dhe jo të ketë edhe komunikime gjëja për integrimin e Serbisë në struktura si që janë NATO dhe Bashkimi Evropian. Mund të themi se çështja e kësaj rezolute dhe zhvillime të tjera tani mund të provokojë një situatë re dhe mund të kemi një mobilizim të grupeve kriminale terroriste serbe, për të cilat Vučić më pas do të deklarojë se e ka pamundur për të pasur situatën në kontroll dhe krejt kjo është për shkak të pamundësisë që ju kanë dhënë faktorët ndërkombëtar duke mos marrë në konsiderat kërkesat e tij për të mos u votu kjo rezolutë dhe njëkohësisht çështja e drejtave serbe në Kosovë dhe çështja të zhvillimeve në Bosni. Prandaj, mund të themi se ky do të jetë një justifikim i Vučićit për të parandaluar jo kontrolli shtetëror në organizimet që do të bëhen më pas dhe organizimet që do të cenojnë gjithë sigurinë, mund të themi, në Ballkan. Mirë, kjo është një shfaqje në fakt e përsëritur Aleksandar Vučićit për të njëjtën çështje, nëse i referohemi korrikut të 95-s, fjalimit të famshëm të Vučićit që për çdo serb ne do të vrasim 100 musliman. Ndoshta mos ndihet pak në siklet edhe për atë çfarë duhet të jap llogari dhe vet Aleksandar Vučić për çfarë ka bërë në të shkuarën, duke qenë se ka qenë dhe ministër në qeverinë që ka kryer jo një, por disa akte genocidale në